Situata vazhdon të jetë e rëndë në qytetin e Tetovës nga të infektuarit me COVID-19. Vetëm në 24 orët e fundit jetën e kanë humbur 9 persona, kurse 124 vazhdojnë të jenë të shtrirë në spital. 122 prej tyre janë në terapi me oksigjen. Ndërsa sa i përket pacientëve të hospitalizuar që kemi sot, është e numri 124 pacientë. Prej këtyre pacientëve me rëndësi është ta dini se 13 pacientë janë vaksinuar vetëm me dozën e parë, ndërsa vetëm 3 pacientë kanë marrë dozën e ditë, me çka e potencoj, dhe më thonë, mbi 90% të hospitalizuarve pacientë që i kemi këtu, janë pacientë të cilat nuk janë vaksinuar. Se përket numrit të vdekurve, kemi një numër të madh të vdekurve, 9 pacientë të cilat ishin me gjendje me smundje të ndryshme, komorbide, me zëtë të rënta. Se përket pranimit, kemi pasur maksimum në 18 pranime, mbronë. Në kontrola ambulantore, mbrenda 24 orëve kemi pa 109. Dhe me thonë, këto 109 mund të them lirisht, mbi 90% janë COVID pacient pozitiv. Në spital gjatë ditës së djeshme ndihmë kanë kërkuar 209 pacient, nga ku 90% e tyre nga testet e bëra kanë dalë pozitiv, ndërsa spitali është i stërmbushur. 3 pacient janë detyruar që të nisin për në spitalin e Shkupit. Sipas Nuredinit, infektologu Mehmeti nga Gostivari gjatë ditës së djeshme, që kërkoi karantinë për Gostivarin, mendon se ka të drejtë, pasi që edhe në Tetovë situata është alarmante. Gëdia, këtë mendojmë edhe ne që jemi këtu, pasi në bazë terenit ne që shohim, këto nuk oficiale, prognozat e mia ose tonat janë se nuk ka shtëpi ku nuk ka pacientin e pozitiv. Këtë them këtu prognozë, jo se është e vërtetuar. Do të thonë kjo tregon atë që ka thënë kolegu jon, ajo zë vend atë si zë vend si duhet. Sipas Nuredinit, spitali i Tetovës tani për tani është i stërmbushur me COVID pacient, por akoma tani për tani nuk i mbyllën repartet e tjera për shkak se edhe ka raste urgjente. Deri më tani nga Ministria e Shëndetësisë nuk kanë përfituar asnjë ndihmë sa i përket personelit apo pajisjeve, edhe pse një gjë do të ishte nevojshme pasi në spitalin e Tetovës tani për tani gjithë stafi mjekësor është në punë, duke i ndërprerë edhe pushimet gjetore që u kanë takuar. Rajoni i Pologut vazhdon të jetë vatra e të infektuarve me COVID-19.